Dëgjoj. Blerando. Blerando. Në tualet atje. Thash, po bëshim muhabet kështu, Blerando. Për punën me çapun babi, knenit, po na shef, kështu si me muhabet serioz, po. Tash, kena, thash, data sot është e martë, thash, ditë prindit, thash, do të më bëj kufirat gati, se besoj, thash, unë që gjithë që jemi nominim, do t'i kemi kufirat gati, tha, jo, thapë, si t'i bëjmë kufirat gati, tha, hyri në toaletet, në kurdoj nga toaleti prap, tha, ti kemi dalë, tha. Ti që, kush? Tha, unë s'kam nevoj me bëj kufirat gati, tha, ti kemi dalë, Lerando. No, Thash, oh, thash, unë kam vu dorën zjarë për ty, thash, unë duke me nduar, thash, unë që... Që s'fulli, që një morë? Ta, ej, Blero i ka thanë që unë kam me folë me vlajnë e malë, s'ka shansë me dalë di. A, pa, pa. Edhe Buti ka thanë, Buti ka thanë që s'ka problem dalë që krovatin në dopi, se dhe nëzër ledin jashtë, edhe ti keme shku me flejt atje. Si ka vërgullu. E pa, s'ka në kërri punë në më në ka. Unë tu ba buk me gjallë Blerando aty dhe tha, kujto ti tha se ke shansë me mufa? Qëshë? Pa, pa, tha. E bërë, qëllë më në goja, s'ka folë. O, ta kisha i qëtë djarë të barë, thash. Pa, kurqo, pa, kurqo më herë. Thash, o, ta kisha, thash, i qëtë djarë të barë, thash. Tha, diku ka, tha. Që atje të dera atje, delë, tha atje. Thash, jo, thash, edhe me dashtu, me delë, thash, nuk hape dera, tha. Kujto ti, thash, i do rishtu 3 muj, thash, jo, thash, 4. Tha, 2 muj e gjysë ti jap, tha. Kujto ti, thash, se ke shansë me mërë. Kujtot ti ta se ke shantë me mu, thash, ti thash mërë me tjerë, se me mu s'ke ti shantë. Ikën ti ta të premten. Po po, i ka than... Po po, i ka than... Ja ka garantu Buci. Qketi do mërë mund gjithë javën me ledin edhe në zërë uja. Edhe Buci mërë dhe më tha... Edhe Blero ka fol me vajnë e masë. Shumë nervës, sa, më shikon, sa, e, Buci mu. Se ta që dy ti ta më shikon me sy shumë nervës, sa. Jo, jo, Buci, kështë vetëm... E di, e di, i ta shumë nervës, sa, shumë shikoj me dashni, ta shumë s'kam zbam nervës. Mi zbam më provokuar, e me melon me provokuar. Po se le me provokuar. Po se japim shansën hirë, si flasin dhe i të premten.